Hopp, hopp, hopp. Hej, hej. Më shkërmenja me bodi shka. Edhe ashtu e kërku për shteti. A ma të shosë që në thotë gazeta se? E shpendoj lojmin, vrosin autobus. A me atë u shgarravina. Pse qdo sen që ndodhë për e bëni lajmë? Për çka? Nëse edhe une nuk ishkaj për shtatit dikuj që punën në shtetë, me një herë e bëni lajmë. Filoni është i keqë, kundër shtetit. Se për ju pengon me jetu një ditë vetë me në liri. Ha? A një është mirë ti? A menon që me punën që për e bënë, kimi u bëtë damë edhe një paftu? A, jo. Nuk ma mërmenja që shtu është ti. As nuk du me ushtu ti. A more vesh? More bi shpiuni. Ej, mos shkërmenja mu mësëllmu. Unë e s'kam qora pa ishë përndohë, të punë e kam. Kam i këtë. Së më e minti dhomë. E kam pas qora me shpërndohë të vërtetën. Që dhe në të vërtetë, more? Pse po shpërndohë në lojme këndër shqiptare? Po punë e kam rë burë. Ta dhifë shra punën, biri këtë. Ej, së më e minti dhomë. Vjeni. E qa mi e thonën e tashtë që ja ku shpërndohë gazetat? Qka du shtu ju? Me konë burë, ju thunë nuk shpëndoj rrana une. Hajde, hajde tash, ikë piktuit, edhe asë një fjallë, kërkujna heqë. Ecë, edhe lërgopi kësoj pune, se ti ke me konë targeti rodhës. Oj, zëtë e shpiz! O, hajtë atë! A pretë musafir? Hajtë mirë se t'ka pru zoti. Me t'kallëzu drejt djemë njështë e ti po më noli një mikë që tu e ku mbujtë promë. A po më njëhe qaja? Paj, nuk është bre që këna najt na i herë me ty, po kështu si ftyrë në gjafshme po mdukësh. E se ftyrë në nëzijem të tonë, po kështu, kështu, po mnje, kështu. A i Alia po mdukët? Po vetë jam Alia. Po, që ka të qiti kësojtë? Paj, me të kalëzu drejtë, ka të delë shpirti, kur lëdhë ma shumë nuk jam, a. Unë njësa komë që u mashtrua, hajt pak, hajt që atë e meta. Po e vlodi ka nuk po të shtike. Po, po. Hajde hi në mrena e bojmë laf mashtlirë. A i ki rëpë të shpis këtën? Po, po, këtu janë. E mirë shumë, që të njëpë të jelë ata. Djemë të i kikëtë. Ma më falë që pëtë vetë.
Për djallë të madhë, besoj që e din fort mirë ku e kam. Opo, Rinia e Seudit a Gjamia, as janë kajtu të një qëmetit. Po e kajtë prindi i kofojtë. Baba do të mi posë në dërdjem ta. Baba do të me ditë kur mu kulë. Nej, Sali. Ky muhabet duhet mu bo kam kryq ullur nodë. Se metu në para dyrve bashkë si dhejlë me para koçaku. Edhe pak. Edhe pak mos u dërzova për fshatit tjel. Hesti ek. Ikti më shumë dikur. Unë pru në ujën e i sen. Mora mjek duhet me të hek plumin. Për të shoborën. Oh! Këtë dhërat e ki prej shoku tun, i lirit. Kur s'kom menu që kom në atrasu? Në alen momentin më të fështirë. Mos i shpiti që ka drejt që ka ndohë me tose. Mëra i ka shkue, kom në lemru, ku jemi shkue, që ka kim bon. Ma mirë më smuzirë në ka tonë, sa i veq që ka lemru gjanar dhe në nëzojnë minë herë. Mirë i ki besa, s'm ka shku mene për këtë punë. Po ku dreqemi me numër burë, a me ikë, a me të bojtë ty në shpina. Të natën të këmë bojtë në shpinë. Jumë ka pave dje, se dje s'ju shkom ikë e këmë hinë malë. A dhe mësat me i ki? 3.000 i kam ali. 2 djem e 1 qik. Shalla me i mërë e ki. Falemi nërës. Djem të ku i ki djem të? Në voglin e kam ushtarë, tjetrin e kam burg. Po, ha? Qëllën burg? Se ka dalim burgu pe i burgua? Jo, ish pa veti ku e kanë qua, se nështë ta monu me bo diçka. Qka ki me bati? Mi nxjerë pe i kthedra t'yna? Bëj, unë e këm kontribuë, edhe po vazhdoj me kontribuë për qashtje komtare. Qa menuj njerëzit unë nuk e di. Po, kur të qesë kryt një stak, vlej menerë. Qëto që a thujnë olko, e qëto që a bëjë unë është këtë nëshë. Ali, fjallë të halkët nuk nalën. Po kisha pas qef me ditë pse e ke mësy konaku të. Mire ki se me këtu mua bete nuk nëreqet vene. Po po do të me full të shka, bëdë. Qërë pëj bi trëpë, se e kam edhe ka gjaj copë ullë për me bo për anej.
Je morë me të lyp qikën tonë për djallë temën. Aha. E kush ka kakon e farë dashamiri qitë pas ka folë mirë për mu e për o gjakun të? Me të kalëzua drejtë, a ne i pionës të në këgja se shpesh për me në temë një, e si familje. Edhe për si këfjallë të mira këmë një. Qa të të bollaf me grua, thash, pa e vallo e pa shkua, me a lypë vetë cikën nuk e lo. Qa që jamën ka me burë, sa me modhë kunët e morë drejtë të ti. Për të qika, nuk kare. Se edhe djalin e vogël e kam ushtar. Pra une flas me grua, me qik. Po, masi si kam djem këtu, s'muna me thonë kush. Po kush po i pret djemë të adem? A jetë ti qaj që kullësh këtë shpi? E di, ali, e di. I di mira në të burnis. Po pa i pas djemë të shpi, qikën nuk muj me jep kërkun. E jep, adem. E jep. Nga këtu, Ali. Hala nuk u dalë birë në onët që vjen kul tem e mësën që ka bëjë në me thmi pi. Nuk i arsye për mësë me dhonë. Djoli është i poshëm. Djoli është i shkollum. Shkollën Beligrad e Kakri. Është në punë shtetit. Edhe qika jute që ka shkollë, unë në nesër është i punë shtetit. Cilin shtet, Ali? Për cilin shtetë e ki fjallë? Po që shtetë ku po jetu e na onë edhe ti? Jo. Se ka këtu plot shtetë që për i rasin hundë. Po kalëzam ti mu cilin shtetë? Për që shtetë që për i kalë brinin burga? E po rinia ju në vetë peqan krytë. Në vend që me truse, me shku në shkollë, me mësue, e mi ju përshtot ligjeve të që metet, po lypin ma shumë. Po ku jetë urnuti, Ali? A e paske këthy antenën pe Beligradit. Për qëfar shkollë, po thu? E bash për shkollë, djali jam është në burg. Ja, nuk është bash koku i shkollës në burg, ja. A po e di ishe ti, ja? Ta mërmenja që e di. Mu bashko gjë këtë nuk më kalon pa e ditë. Pa da zote, e mi qasohëm, e bojna muhabet, e bojna laf, se miku muhabetin e dënë. Apo? Qikë nuk muj me talon për djarë tonin. Po? Të radem. Unë e tërë dhe si njeri, me të mirë. Unë e di edhe në rysha dhe. Nuk do më madhon qikën, që shtin bërë edhe qikën ta marra për. A, nëse mi qasohëm, ta mundësaj ti me shku me po djallin, që besa ta liraj krejt, masi po thua nuk e jepi unë e qikën pa kon djalli këtë, po, shko, fali, kalëzaj, gabim e ko, a i dhe kretët e shukët e tina, uet nuk lënë të senë të zezë pa bo atë namët patriotizmet, kështë unë e patriota, ashtë avjelin, arrajnë, ashtë antazhojnë, gabim e kanë. Uali, nuk mund është me ma thy menën mu për idealin e djemëve tonë. Nuk po të flasë për ideal, s'po du me ta thy menën. Po për t'kallëzaj realiteti që shështë. Në e gishtin kryj e mos ju besa fëmijëve. Djale kam, o Ali. Djale kam. Për që e ki djale nuk do me thonë që e ka mirë djale. Kja përshe që ka janë hirë rrugë e par rrugë. A përshe që kretë jenë bo enverista. Me t'kuqë. E ke po që i ka bo enverhojgja Shqipnisë. Ha? E ka izolu. E kam shelë pe krejt botës. E këta kështë po dojnë në bashkim me Shqipnin. Me qatë Shqipnina?
Qysh është djali jetë në bërg, qashtu është edhe Shqipnia në bërg. Po nga, ti është ka fali djalit, e këtë tira të punë, lemi mu. Izen se u që vëmë. Një javë dit i kia fat, më më dhonë gjevo për qik. Menoj e mirë ti. Dëth! Mos li vrit! Mos li vrit! Mos li vrit! Poshtër! Ku sheni u atrima? E ku i po ekni? Prej i qymetit. Që... E mi u besu una, a? Që... Varën. Kur gjësot? Shnoshet kjo! Sa erë jam varru une! Apo ka zëni drejt? Ku shu ka qu këtu? Pa ma silë për okolla se ju vraj, dëve ju vraj! Fëll! Fëllet! Kush ta mu qu, ha? Ha? Apo ka zëni kush ju ka qu këtu, a ju vrava dëve? Nuk foli ma! Vrona që do me në vra. Mos në maltreta me pytje. Kem bo shërë e kem ikë. Që shërë? E kem vronë në shpion. A, pe vroj ka shpioni, shpioni në? Ej, ma ti fjollët. Nuk për në mërë fortë për bura, po... Ko që do veprim të ri, adhëtore i kemë në qyky. Edhe në shokë i juni, që sot në ala me dy komë të lash. Aha, shok i mirë në ditë pështira. Ma mirë që e keni kuptu sot. Edhe nuk duhet me i zonë besë kërkujt. Apo nini? Unë me dje nuk i zonë besë kërkujt. E as juve. E që sa ku jenë malti? Iha. Mati. Përse tas në njeti. Na me sigurien i pushtë. Jemi ba me emën. E jemi shpollë heroj. Heroj, ha? Jo, a unë heroj. Nuk e di, vesh një e di që tonëve në u lëjt nona. Kalëzëri për kopunën ju. Ha? Ku pas ka shrit krejt. Me siguri ka më në nërë. Qka po bëni bla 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 bla, ha? Ha? Fëll! Kush ju ka qu këtu? A, mës ju ka quaj, aj në bojsh, aj në qalniki, ha? Nëse ju ka quaj, i thuni atina, muja është në mal, është të të prit, edhe hajde kur dush, meri edhe qeta të pej, Beligratit edhe hajde këtu, se të syni vërt nuk më bën. Apo nini, ajo, ha? Fëll! Po gëtë, nuk dojna me marrë vërë si vlazen. Dje kemi sulmu një autobus. Cilën autobus? Që shkën për Gjermani. Autobusin e sefës, ha? Unë e se di kush është sefa. Autobusi është i shtetit. Edhe në autobusë ku një shpion. E kemi për cilë dhe në ordonë urdhën me eliminu. Tho që paske hongër keq. Ju paske në metë kom të arushës në dorë. Kalzani për kopunëni. Falj. Ha? Për që është i komtore dhe për ideal. Që, ideal. Ideal, jo, ha? Në mërë qëfar ideali mërë. Kërë ju më kërë një vjetë juve dhe une që është të ju më kërë si ju. Që është të budalë. E, kërë i bërë a vjetë, vërë më, i ku treni. Ideal. Ka një bërë dhe së punë një qërë i bukë në shpi. Se kërë kërë nuk ja vdinë. Po gjetë që ke njësë me në besu, sa shkëtë? Tak punë është. Me dashtë ju vroj tash dëve. Që është e vrova gjanorin atje? O, aj tjetëri më pështoj. Zhikë më ka me dhe ato me vrapë, u që këtë dreqë më blokaj e 700 e hongëshin. A ki një armë? Jo. Jo? Atentat pa armë, ha? Nuk shkohet në malë pas akizë, vërë djemë, qitë një armë? Hajde shpejt, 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 qitë një armë? Qitë një armë se nuk foli mo.
Kush ke ky Adem? Ke për taksirat tonë, i gru. Sa i për të mirë nuk vjen. E për shka ke? Ke me në lypë qikën tonë për djarë ti. Po, a. Hajli kuftë, bro. Po a dite ka kea, kush kea? Po kush nuk e në gjekë të oj gru, ali shpionin. Krejt ka tunin, gjuj. Al shpion ko ka shpionin për në lypë qikën. Jo veç shpion, po besa edhe u të bashkë që shedi unë. E di që kam tha? Qka tha? Tha që nuk ma jep qikën të shti në burg, e tanë që une e baj punën tanë. U që i qaune, edhe të shti në burg type, si djallin. Nashtë, jepja qikën. Veç më shka borgjeve dhe ti si djentë. E që ish pëthu, me sakrifiku qikën për ne që jem burra? Nuk po thamë me sakrifiku, po nashta është djali mirë, edhe është na paka e mirë. Po qëfar mirë i mërë, ku shënë zari hypë dhe jakë? Pa edhe me yllë në balë, me kanë djali shpionit, ka më metë. Bob? Bob? Me qef të emin, kur nuk isha hinat shpi. Po nuk du me të pa dhe ty në burg. E mi bova kina i sen vlasnive. Me na mejt vetë nona në shpi. Po pranoj me shku në atë shpi, o Bob. Ashtu kështo, herët avon, një fat kam unë pritë. Edhe fati ma i kesht kuft, mësuna dikur, Bob. Qysh jam mësu shumica e grave shqiptare. Jo nashta nuk e këni pas let. Na e përbalojna. Veç mos na met shpia pa burra. Bob. Vlavi vogël, gati e kryti ushtrin. Nuk i kam jetë edhe shumë, Bob. Edhe Petriti besoj që na del. Që atë e na mushet shpia. Qike, Bobs. Oj, qik, pi thirë në i mashku të delë dheri këtu. Kush jete? A shpia Salihit kjo? Jo, kjo nuk është shpia Salihit. Kush kjo, qik? Një burë. Qa doj ke? Vete, a është shpia Salihit. Ani, që i the ti? I thash jo edhe jam shela derën. Qysh më jo? Paj, no, nuk e njof, tha. Menova mësuartë për i liren, ajsan. A shkoja?
Nuk e di, më duket e dera është halo që atë. Ani rriti që atë, unë e po dalë po këqyri. Ka e bo kështu, mori gjeu. Qështu, qysh pëmëshe? Qa shumë pas të ndryshua? Jo, jo, s'pas të ndryshu heq, unë ma shumë se ti. E, mërzia, o të niri, qa po të bajke? Edhe unë me ty jam konë atë bërgë. Oj, Lule, hajde se boba jëtë. Bob! Sa ko ke rritë, moj bia ime? Te ke bo dhe për martes? Jam rritë, Bob. Po... I pa ta premtu nanës, s'ka më martu po këti baba. Atë lumë bia ime, të post baba të post. Ku është djoli? E, u dole e për do punë veta, po hajde ti e që malu me shpi. Ka pas natë, për këto 20 vjetë, që e kom qitë kryt një stakë, e nuk më ka ranë ndërmanë për ju. E për çdo skutë ti a borë, e për çdo tullë të kësaj shtëpije, ka marë malli. Malli ta djek shpirtit. Mënova që kështë e vdekë. Shmerë që asë rrimë dhe nuk të bretë që heqë. E o deshtë. A ka me... Më të dherë në këtë... A ka me të bakë kujtë api. Uj? Jo, se nga vinë ujë. Ku me ditë edhe sa ujë në të më të dherë të tyrës. So është ura? Leje orën. Kalzoje erënat ku shënë! Ti djetin shumë ishë ose të muni aftubuz! Edhe plus asaj është bro njërë, zyrtor i shtetit! O, vesat i shtim dorë, se të mirë arë kamë në po!
Nuk kam lidhje me ta, unë më burg jam. Ti nuk i lidhje. Ti një shumë mirë. Kalzon kush muj më konë. Nuk i një. Mos rraj! Mos rraj! Mos rraj! Da. Samo da proverim neke podatke, pa se vraćam kod vas, gospodine sekretare. Da. Za sat vremena, da. Sve najlepše, doviđenja. Ajde! O, Alija, jerane moj! Dobro si došao. Kupuj je ti, bre. Če kujem ono, po? Ko je tese? Aja, radimo. Ko vjolca, nuk on vjolcam puno? Ne, danas po është slobodanka, po ka që ta pushimin. Mhm. Šta ćeš da piješ? Apo don čaj, kafe? A ne. Ti hoćeš jednu domaću... Evo je Alija. Čako tri knjefe, Ivo, ćuš pe kaljane. Šta da ti kažem, Alija? Pokina ni veliki problem. Problem? Dje, kan sulmu autobuzin për Gjermani. Ko še ka sulmuat? Ho, qa ta teroristat vashi. Qysh gudzan me ndodh kja? Për qat kom qitu në ty këtë? Kjuh, et kom qitu në ty këtë, asë mizën më zmelon me lëviz. Ha, kërkushe se shekon, histak! Po lako, bre Alija, nuk po muju ne krejt veç ato me bo. Boga ti, mos po folj nešto tamo gore u Beograd, ata meni e po mari naređeni edhe po qojnë po këtejnë muatje. Si se kanë morë veç Beogradit, që shkjo më bëj, kur kanë dodhë kja? Po ju që po podne, mas dite. Ha, e djoli jam i ka shkep gazetat, dhe i tash e kanë morë veç gjësysh Beogradit. Po thua. Të ki? Të kërë që? Në ka bova kia dhe nëjë sena? Ha? Da. Qa? Fol! Alija, polako. Dje sa bajle, djali jëtë të dagdis gazeta, hop i ka ndalën rrug edhe... Ka pete kan rëja? Po kam i mafe kam bo. Hoq do me ja kojt nonën dikujna. Që nuk o faj e verhugja që për një plesht e kol kreti argonë. Qashtu du me ja bo e lonë. Po lako, Alija. Unë nuk po di që ata qa po tuti, ali mu ka ardhe e sapi ngusht. Ili kanë me marrë në regjeni edhe me ky mu gare u Beograd, ili po hekin flamën e lemu këto. O, për ty pola nuk është kam hanë. E i ka marrë vesh. I ma mëtën djollin dajak, ma mëtën. Që gjë vëtë tamë, i ki 24 orë. 24 orë, du me gjithë krejtë që ata që ma kanë rrit djollin. Jo, më zga, bo më më pritë këto. Du më zëmë pritë. Në Beograd ki me shku, petla ki me shkitë. Petla! Kus është taj kryesorit që është pe ty në krën grecve? O, nëse kiraj se, që ta kryesorin në kom tamo dole u quzi. Në quz? Da. Kus është taj? Qëllën quz është, a më amnin ko? Neki Petrit. A më amnin. Qëllën quz, qëllën ku është? Sa njërë dole e. O, sa që ja. Si.
Petri, prezime sve je tu. Vidimo se, Alija. Shpjedohet. A është basadem këtu? Po, baba, këtu është. Unë jam shoku i Petritit. Apo të kujtona? Po, po. Po e thras, babën. Bob? O, Bob? Si, djali mirë. Mirë, mirë, ti. Hajde. Nada. Moshe gjithmon, sa herë që po vipë ju bëjt e lashe. Jo, nuk o dertë. Bili me morë vesh Petriti që gënë alëshu pa bukë. Jo, jo, qika jam. Pa bukë nuk e lëshu. Qushini djeli mirë. Mirë, basade, mirë. Ti, a je mirë? Me shnet? Pa i mirë, po mohëm, si pleqët mohë. E, a jo ardhme na i punë, a ka na i sentrej? I ka do ditë që jem të menu, a më ardhë dhe ti a ju. E bona zemrën gure e erdha. I la shok nu dhe... Qka ka bova ki? Kuj ki shokt? A i kanë zona? Nuk e di. Une, pak e shtirë me ta kalzu. E besa, nuk ma merë menja që kime mbesu heq. Prej atë natë, që jem kongë të te... Je kam shef diçka për meje. Mos i ka bova ki i Petritit, najsan. Qa që sa din ti për Petritin, bac, di edhe one. Po... Bac, e kom organizu një prit, me vro një fërshpi uni. Ani? Para se me zonë priten, unë e i lashu këtë vetë. I ke trathua? Nuk mi me thonë që i kom trathu, po kom posë në mene diçka matë mirë për veti. Edhe? Dhe natën e kalova në malë. Nuk e di isha qka kanë bata. Veq e di që i kom një kriste pushme pe i larkë. Qka u bo me ata nuk e di. Unë isa për të te këto. Të ordhu dhës e zatejtat posjerin. Ndjollin e ati Alis. More, me Saba, gazetat këshin shkru për atentatin. E Nola, jam u raket gazetat, t'ja u shti flokën, as një nuk e lash mi qkip. Apoa,
pa i punën matë madhe pas ke bon ti më rëdjallë. Po thu, baca? Nuk ka matrim nisi me nalë një lajmë. Kofti vërtet, apo kofti rënë. Zorosht me bo punën e sabotajit. Po, edhe zorosht me i lo shokët vetëm. E niva me të kalëzu se moj ke pengë. Ti bredjallë, krejt mallin e Petritit, ma qanë. Ma hjek mallin e ti. Je djali mirë. Si Petriti zarë është me ubo. Na kam su shumaj. Po, bacë. Qka kiti se nuk po mduk është bash mirë. Qka po të munan? Moskofsh zot shpije, bre djallë. Pse po thu, bas? Këtu neherë pleqë të thojshin. Me pas qik, vjen i hunit e i kanopit të lypë. E, si të mirit, si të keqit, duhet mja qelë derën. Po flasë me ty si me Petritin. Keso dalia me ma lypë qiken. Ma kanë zonë bishtin me derë. Fort jam likështu, bre. Cili ali? Bashqa i shpiuni që ja kërre djallin. Qka jebe të thonë? I piri shpiunit me lypë mutrën e Petritit. Qikën e Ademit. A ne? A do me adhonë? A shazot të qush pesho... Zdo me pas qarë për edhon. Hevë bre pas qëm kalëzove. Ta njetën e kam mëru ftyren, e në fund, mu që mi edhon qikën shpionit. Zare pas ke bëllë pas. Po, me më folë mu se më do të mejës. Ja, pa dy ka fshat bukë, nuk umë delë pikon aku. Njera të rritë, bacë. Tjera herë. Mirë vetë, bacë. Pedi, për protestat studentave të kanë shtiti. Ka sa që të burë cigore, se në shqiptor të kina zakon që nuk pina veç vetë cigore, po i qesëm shë që shuit. Që të cigore. Mërë një ogam që të më falë. Ploko ka shkën jashtë, ploko. Unë të kështë ashtë frekja mi, për...
duke ty s'po t'interesoj ka bashko gjejqa. Ko me dos me hesht, edhe mrano, edhe jasht. E ty be, bal mire paske po. Nese nuk paska rao pas mirë, se paska në rrit, paska në zbut, po. Se di që shë dë rajonës. Pesë halon pyti së më ka morë. Veç emna më sjepë. Lele, me që më të reshen ta. Më nej da jakështë, me grushta me shkinë mame. Thash veç emna më sjepë. Kjo, është fara emna. Normal, me mene në mundë me nëzirë asë një fjallë, një Milevizis. Milevizis? Cëllës Levizje? Qështë cëllës Milevizje është? Më thuj parolën? Parolën? Jo bret jëmë, nuk po dishi asë ardhë me i përdore këni zonë prita. Kryesuria kem vro, ato që është doshtë. Uot lëmë t'jo. A po du që keme metë historia? Që historia? Vë shfar historia? Vë atje poshtë katon jëmë kanë mori nati krejt me katone me familje me krejt. Jo, për shfar. Ata e në kërnor me neve? A, kujtë një, vata bashkëpuntor të shkive me propagandat e tyne, me rrenat e tyne, ku më di qka ju kanë thonë babalarve t'juj. Thashtë lëmë t'ju, që e keni vra, ato kanë keni doshtë, pse mu zhigëm ka metë me vra njonin që më ka prejnë besë, edhe shko kujti, unë e më dojnë malë. A, pa morë hakë nuk e lo, o, nuk dorzona bre, nuk ka gjanar as kush që më lidhë mu, edhe më vranë, dej sa të marrë hakën to. Kanë ashtu? Oh, kanë ashtu, një varë lutë kovarqin. Me so për mërë shkove taj? Qka të qiti punë taj? Edhe une nuk rri rahat, më kruhet. Shkove taj, do arë mja shqitë. Isha në zërë pare. Pare me bo, se kom pas njetë me dollë jashtë. Kom pas me qëllu u bashkë qatë autobusin që ja keni zonë pritu një që u ecë për Gjermani. Po kur dënë zoti me me gjallë që? Hej, ben bëj men! Ko shumë kishë vëra, jo! Jo! Po djem, bashkë mirë që u njoftëm, se këtu në malë vetë nuk rrijet, gëgjë me gërsina. Që në të ndrejqim në i bunker dikun, se dimni shpejt vjen. Pse a dimni ndër me kalu këto, a? Kalzova djallo. Une nuk dërzona pa marrë hak. Une i gjallë nuk bindor t'yne. E nëse marrë hak më nëjmë në të mërojnë dorë të zotit. Nuk o kërë keq me nërish nalë që ti dikun në lesë nëjë. Ma sigur ta. Qunu? Qunu të nërishim nëjë farë kolibe dikun e nëjë farë bunkerja. Qunu?
Nësë të rrëhet, këmë lëshullë katën e me gjithë konak. Që? Ulla të, nuk i një të shku, që të me mu, hiri me nejtë. A pengë dënë më në mojta? O djemë, bërë ova keni, nuk ju besoj, që të keni me nejtë me mu. Arit lëvizjes, protektorati... Pavarësis? Që pavarësis? O, pirullat koftë. Në është ta mirë e ko, me nejtë që të me to, me nërejt një bunker, me nërejt një qësi, që pëhat naltë, rrime dhe njëftuve me to. Po atë thash më rebur, atë thash më zenalat e busi kërkon, a? Se i fun shofer nuk jam. Po ti e burë na të. Ti ju dosh mi thon shoferit, s'ko më nalat e busi, desa dhe lani kufinit. Që? Ka jetë mirë, se i kun kalëzu mëti. Po thanë atëllin me Moska për pora, e lëgaritëm si janë shqiptar, e nuk në bujnë kur gjonë. Edhe veç e kanë morë, kanë shtinë malë, edhe ka krisë. Po, dhe po, unë i krisë ma. Morë si shanolë, si shanolë eqë, pik shakropë, pik shashkitë, pesë porë si shanolë. Tja jetu e po në ditë se ujtë, qëka s'pë ndodhë, a? Pse qëka ka ndodhë? O, rebreti, a që qëka ka ndodhë? Ja që pëtë kalëzëllë, ka pjo që gujë marë qëtë në qajti. Edhe të këmë thonë, puna jute është që jashtë një skona e mështerea më. Njëri gjallë në koka. A te autobusi jëtë pas ka ndodhë që ajo vrasja, a? Që e vajten atë milicin cëllë. Po kushtë të apresi o ko milicë, a? Valla, që to gjithë ditën e bënë në nëllapë në gjinja. Dikush të i ka është shpion, dikush milicë, dikush u të bashë, dikush tjetër të i ke është drejtori kombinatit, dikush i shamit cevit. Po, se bjerim pjese. Po, ku e dija në qka kona i? Aji... Vesh një ojt i se... Autobusin ma morën. E bol keqim rrit. Edhe kret për fojnë të ndeli. Që? Jo, bërë shef për fojnë të ndeli, se unë një mundu me punu mirë e mus me gabu. Po, mu ka mu shmenja për në nëza hoku i njerëzve. Që? Haku njerëzve... Po? E pse kështë? E di mirë ti, soda laverë ti kina bonë ti. Mshele mare gojen mare, pa e da laverë. Qa ka këtu da laverë, a? Tak parët, tak punë edhe këm kry. Qa ka të kje që këtu vlo? Valla, e ke kry, e se ke kry. Tu ka diçka? Apo qohë një dytë, ajde li ashtë, me themë. Qunu. Hajtë më syrë shamë, syrë. Jo, më ka darë se nuk kom bashkallaj me nga qitë jashtë, se asë porës mi ke dhonë. Asë mu. Paulet, a paku më kini qitë në dy gojtë, veç tash edhe pare për lëpni. Po dhe pa. Haj, në vend se me thonë, se, na të kuptojna. Na hina me ty, sint mirë, sint keshë. Në këtë ditë krize, jo palet e ljepni. Sko pare! Bo, një vrave shukën tem, krej trut në tuk të qesë. Halla ile që është mujtë me nejtë ka që gatë mas shpinës, a? E që ka erë dhe tash, o i lirë? Mësë erë dhe me kërku falje, mërë trahtarë. Për shka këto unë i nëne... Djemë, leni këtu mua vete tash. Flasim mas nej. Mire ka, te këshirë me... Qysh pe përfëndon me mu e mane ju, mërë në vesh me zveti. Kush jeti që ja u drejta në shukëve të mi jarnën. Hes tash. Hes pi këtu. O, kisha ec me njerë, po nuk di as ka shkoj o djollë. Nuk du me ni as një zoma shumë. Ec, ik! Ilir, se kam ditë që i ka që të zanë. Shqit shiku ka organizatës dhe pasarë si petritit. E
Kush edhe me qaj Petritis është, qësar që pe përmeni Petritin, kush është e? Se këto pe di më kalëzu që i bugalon atje në loqë. Nësa po e shë, ju e pas këtë roshë mua betën me këto, a? Kalova kësaj dhe për me u këthy në shpe, edhe e poshtë ja u ka drejtu orënë. Erdha me menën për mi u pështu, po e shë që se pas këtë posë për një me. Kush jeti, djallo? Jam shok i Leonit edhe Burimit. Dhe i dje e shumë shok, se pe i dje nuk jem mua. A, po, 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 pe di që më kalëzut mërë, po, po, pe di që falët jo. Po, më janë mirë që ju posh, që ka këshit mire pas këtë pështu. Unë jam qaj i lire, si para atentatit. E ju, keni mërkon shok të mi që mo, kur s'kam ja o këthy shpina. Për ndryshe, nesër me në atentatit e kumë kuptu që nuk ju kanë vëro. Keni gjallë, keni pështu. Se gazetat nuk shkryshin. E hale pa u shpërndo, e kam zonë gjencin, e ja kam djekë kretë kopjet. Cili dë prej juve, që menoni që e njehni i lirin, shpinë ma dini. Keni me orësi në shpit juve. Shkova une. Burim, gjys plage e bërë se kam. Ne bojsa, shkoj me planin bë. Po, po, ka dështu plani, o. O, nuk kum interesan, hes nuk kum interesan. Ja kanë me kalë dzu emnat, ja kretve pi pune kam jësit. Hajde. Ti këto? Fal. Aje qaj që të zatë e ta nuk dhe tje? Vetaj. Po ti kush jesë? Rane dosh me dvejton e ty, se m'ke hi në barë. Po, a? I lirë. Prej ku po ma dhe nëmrin. Sa ko ke rritë, të kje bo burë, gjallë jam. Bob, ti e a? Unë jam. Pasha zotin e madh, pe kur t'kum zatej dje, dëgjysh m'ka po zemra që t'u zdi, si kur me pas një që jem një gjak. Edhe pe qater, menën t'ankuen që ato e kum pos. Ma pas ka pas një zemra. Jini rrit pa mu.
në unës tonë halal i koftë. Ju ka rritë e ju ka eduku ashtu su kërkom dashtun. Mu ma bo një halal, kini e keqë. Po për lirinë e kësaj Kosove, jëmë kanë në burgë. Po është nevoja, prapë do t'i. Qësë hoju dhe jam të shku edhe onë e bo? Të lumë djallë jam. Go babën. Silur e shpije. Nona e motra ka nevoj për ty. Ta shkena ku me full për kretë bo. Hajte hina vrana. Jo djallë jam. Bolë kam qenë një mshelun. Ta shpori jasht, ta shioj. Ajri në postër. Ku janë oma me motrën? Po gatujnë. Bo, hajde hina mrena rrina kajtë bashkë. Balke nejtë vetë. Po besa. O, jo mësu vetën, pasha babën. Hajde shkuj mrena. Lutam dhe u këta oqaj, lutë ka voqë. Unë e i tha se du me kry dhe punë. Hajt, hajt. O, të në gjatë tjetë, a i e një rasje. O, se fa! O, hajtë e lutë. Hajtë, jepja. A... Mos janë dërbrejda më abeti me i sanë. U që më në bëshpart në dërbrejda lajnë, u lutë. Po kjo qajtë ure është, kjo ko dhe i rëqil për kretë. Po që shia lajnë. Paj mirë bre mirë, hajt, a pipina ka i qajrë, se më të me ta qitë një. Vallaj, të rejtë dira po nuk maj, ja ku m'pi banë, jas. Po hajtë të burë një qajtë se edhe po mdoherë diqka. A bua? O. Cuf, që ti dyqoja? Shef, a bën një dakik? Sko qaj. Qysh mor sko qaj? Po ti njerës të vidri pi qaj, svi me boni qa. Pse s'ke mor? Po, s'kun pas pare me bleti, s'un ke lën pare. Që du të të cekon kësajte. O, lutë, ata pjekë cufa një kohëve të Marokën. Se diçka që ojës nga ka dalë hiqë i mirë. Hajtë bre diçka që atë kohë, diçka veç bjerëm diçka, po hajtë se metë të bo lafa atë jo. Pjekë ja! Hajtë u ljo. Evo bre lutë bre. Po që shje bre lutë Allah hile? Po i mirë bre mirë me thonë, ti që ki punë? Jaj, që. Fesha i kipu, nervaz, nervaz, lutë, ty më gjëmbo me këta fi. Pshhh, ho lypin pun, ho punën se do kosh, pa i valla, hisë po një kosh hunë në të këmi ra. Shpirti që të më ka orë me ta. Ajii, sef, lej se tri janë këta, na kërë në konë këty në sen s'ke na ditë. Vesh me gjonë, la kanë qunë, malë, nora, me dhenë. Gazepin e këna po, o, sefa. Po, bre, po, lutë, gazepin e këna po, edhe ta është peshuhum. Lutë. Unë ty ta kam hatrin, edhe du hakikat. Kanë zonë vlo, që të dishta. Po, du me t'kallë zonë, vesh kimo që ditë. Po, folë, burë, folë, që ka krisash. Asë në menë se këm pasë, po jetës nuk pjo dike. Falë, mare, falë, së më trani uve.